Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Pastroni tërësisht zorrën e trashë dhe shpëtoni nga kapslloku me këto përbërës që bëjnë mrekulli me trupin tuaj. Një nga aktivitetet që çdo qenie njerëzore kryen çdo ditë është që të hajë. Falë kësaj, ne marrim të gjitha lëndët ushqyese të cilat na japin energji. Megjithatë, trupi nuk i përdor të gjitha ato që marrim. Sa më shpejt që ne të ham diçka, sistemi i tretjes është përgjegjës për ndarjen e lëndëve ushqyese nga mbeturinat. Andaj, lipse të përdorni lëndë ushqyese për të plotësuar nevojat tuaja ditore për të dërguar mbeturinat në zorrën e trashë. Edhe në këtë mënyrë, trupi juaj do të shpëtojë nga mbeturinat toksike. Megjithse zorra e trashë është përdorur për të nxjerrë mbeturinat nga trupi ynë, funksioni i saj është shumë i rëndësishëm. Në qoftë se ajo nuk funksionon mirë, ne do të fillojmë dhe do të grumbullojmë mbeturina toksike në trupin ton. Si rezultat, mund të vuajmë nga probleme të shumta serioze. Gjatë jetës sonë, ne zakonisht përpunojmë rreth 100 ton ushqime dhe 40 mililitra lëngje. Kjo nënkupton se rreth 7 kg të lëndëve fekale grumbullohen në trup. Detyra e zorrës së trashë është që të eliminojë të gjithë këtë sasi fekale dhe të parandalojë atë të cilën shkaktojnë dëme në shëndet. Ndërkohë, sipas ekspertëve, në qoftë se ne nuk kemi një zorrë të pastër, do të jemi edhe më të prirur për të vuajtur nga sëmundje të ndryshme dhe nga probleme të ndryshme shëndetësore. Midis tyre kapslloku, diabeti, obeziteti, metabolizmi i ngadalshëm, shtimi në peshë dhe gjithashtu sëmundje të veshkave, probleme me shikimin dhe dëgjimi, probleme të lëkurës, artriti, probleme me flokët dhe thonjt e të tjerë. Por në këtë video ne do t'ju tregojmë një ilaç tërësisht natyral i cili do t'ju ndihmojë në nxjerrjen e materialit të fekaleve nga zorra e trashë në mënyrë që ju të merrni të gjitha përfitimet e mundshme. Me këtë ilaç, rezultatet mund të merren menjëherë pas 24 orëve. Pastrimi i zorrës së trashë dhe përbërësit që juve do t'ju duhen. Ju duhet lëng limoni duke shtrydhur një limon të mesëm, aloe vera një fletë dhe mjalti i cili gjithashtu është opsional. Përgatitja dhe përdorimi. Për të filluar, ne duhet të qërojmë aloe verën derisa ajo të nxjerrë xhelin që ka tek gjethja. Për të kryer këtë proces, ne rekomandojmë përdorimin e dorezave. Megjithatë, produktet që përmbajnë lëng të pastër, organik, aloe vera, të marrë nga ky xhel ekzistojnë edhe në treg. Në qoftë se përdoret në sasi të moderuar, ju duhet të merrni vetëm një gotë. Tani, ne do të vendosim aloe verën, lëngun e blerë ose xhelin të bërë nga gjethja, së bashku me lëngun e limonit dhe mjaltin në një blender. Ne do të përziejmë gjithçka mirë derisa kjo substancë të bëhet homogjene. Së fundmi, ne do ta marrim këtë përzierje të paktën 2 herë në ditë për konsum. Limoni dhe aloe vera e pastrojnë zorrën e trashë nga bakteret e këqija dhe nga toksinat të cilat favorizojnë dëbimin e shpejtë të materialet fekal nga zorra e trashë. Në të njëjtën mënyrë, ata shërojnë edhe mukozën e zorrëve dhe gjithashtu reduktojnë dhimbjen dhe inflamacionin. Mjalti nga ana tjetër është një përbërës opsional i cili shërben më shumë se çdo gjë tjetër për të ëmbëlsuar aromën e
Çdo ditë më shumë njerëz po vuajnë nga sëmundjet e zorrës së trashë në të gjithë anët e botës. Për pjesën më të madhe kjo shkaktohet nga zakonet e pashëndetshme në të ngrënë që parandalojnë pastrimin e këtij organi. Edhe pse ka teknika për zgjidhjen e këtij problemi, ato shpesh janë edhe të rrezikshme. Ndërkohë, nga ana tjetër, jo të gjithë njerëzit e kanë mundësinë për të paguar. Kjo është edhe arsyeja sepse ne duam që t'ju njohim me një metodë natyrale e cila do t'ju ndihmojë që të pastroni zorrën e trashë. Kjo metodë e pasur gjithashtu me fibra dhe me vlera ushqyese, përveç se zgjidh këtë problem ju ndihmon ju që të humbisni në peshë deri në 9 kg në vetëm 3 javë. Përbërësit që do t'ju duhen janë një lugë gjelle fara liri, një mollë, një lugë gjelle fara chia dhe një lugë gjelle mjalt dhe një filxhan me ujë. Përgatitja: lajini mollën mirë, prini në copa të vogla dhe largojani farat. Vendoseni atë në një blender së bashku me ujin dhe me mjaltin. Lëreni derisa të përfitoni një përzierje homogjene. Transferojeni përzierjen në një gotë dhe më pas hidhni në të farat e chias dhe ato të lirit. Përzijeni mirë në mënyrë që përbërësit të kombinohen plotësisht me njëri tjetrin. Këtë përzierje duhet ta konsumoni një herë në ditë për 3 javë rresht dhe efektet e saj do të jenë të mahnitshme edhe në humbjen e peshës. Duhet të përpiqeni të shmangni ushqimet që përmbajnë shumë sheqer ose ushqime të përpunuara. Në Shtetet e Bashkuara, pastrimi i zorrës së trashë u bë i famshëm gjatë viteve 1920 dhe 1930. Ajo është kryer e bazuar në teorinë e vethelmimit të organizmit. Mishi i patrazuar dhe ushqime të tjera mund të shkaktojnë grumbullimin e toksinave dhe helmimeve në trup. Këto toksina munden që të shkaktojnë lodhje, dhimbje koke, shtim në peshë dhe energji të ulët. Kur ju vendosni që të konsumoni perime dhe fruta, është thelbësore të zgjidhni ato më të pasurat me lëndë ushqyese. Mollët janë të pasura me fibra të tretshme dhe gjithashtu ju ndihmojnë për të ndier të ngopur për një kohë më të gjatë. Ato gjithashtu përbëhen nga fibra që eliminojnë edhe kapsllokun. Farat e lirit janë të mira për pastrimin e zorrës së trashë. Ato gjithashtu janë të pasur me fibra që përmirësojnë edhe përthithjen e ushqyesve nga zorrët. Farat e lirit do t'ju ndihmojnë të zvogëloni rrezikun e sëmundjeve të zorrës së trashë si edhe të mbrojni zemrën nga sëmundjet kardiovaskulare. Përveç kësaj, farat e lirit janë të pasura edhe me acide yndyrore omega 3. Përbërësit që juve do t'ju duhen për përgatitjen e kësaj recete janë një mollë, një lugë mjalt, një lugë çaj fara chia, një lugë çaj fara liri dhe gjithashtu ujë një filxhan. Metoda e përgatitjes: së pari, përzieni të gjithë përbërësit së bashku përveç farave chia. Pastaj vendoseni këtë përzierje në gotë dhe hidheni farat. Përzieni dhe pijeni. Kur hani ushqime të pasura me fibra të tilla si molla, është e rëndësishme që të pini sa më shumë ujë. Mirëpo duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos të zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.